Disa prej programeve të studimit në Fakultetin e Edukimit dhe të Filologjisë në Universitetin Fanoli të Korçës, bazuar edhe në Ligjin e Ri të Arsimit të Lartë, janë duke u ristrukturuar dhe sipas rektorit të këtij universiteti profesor doktor Ali Ashari, në këtë fakultet aktualisht ne kemi rreth 13 programe të tillë në vitin akademik që jemi. Si vjet po bëhet ristrukturimi i këtyre masterëve sepse në Ligjin e Arsimit të Lartë ka një nen të veçantë për programe në fushën e mësuesisë. Dhe konkretisht, për shembull, do të ristrukturohet masteri i arsimit fillor, i cili nga 120 kredite do të bëhet 60 kredite, ashtu siç e ka ligji. Po kështu dhe masterat që jepen për përgatitjen e mësuesve në arsimin 9 vjeçar dhe të mesëm, nga 90 kredite do të bëhen me 120 kredite. Këtu nuk ka rëndësi thjeshtimi apo paksimi i krediteve, po ka rëndësi që do ndryshojë shumë dhe përmbajtja e këture masrë, pra do ndryshoj planim si mor, duke imshuar një aspektit veçantë që të gjithë masrat do të lidhen kërësish me formimin e kompetencave që duhet kënë mësuesit, të cilët do t'japin nesër mësim në këto cikle të arsimit para universitar. Po këshu, në liqë parashikohet që rreth 80% e programeve master duhet jetë e ngjashme, pra duhet ose e njëjtë në gjitha universitetet që ofrojnë master në fushën e mësuesisë. Pra po punohet edhe këtë në bashkëpunim me universitetet tjera për të njësuar në këtë masë që e parashikon dhe ligji i arsimit të lartë. Si ka qenë cilësia e maturantëve në vitet, çfarë është munduar të përthith Universiteti Fanoli? Këtu ka një dukuri që unë nuk kam se mos e them hapur që vitin e parë ne kishim një numër të madh, pra kuotat ishin të larta në programet që ofrojnë pra qoftë në bachelor apo edhe në master në fushën e mësuesisë. Ne 2-3 vite fundit i kemi ulur kuotat në mënyrë që lëshme që të rritet prurja cilësore e maturantëve. Dhe mund të them me kënaqësi për shkak që vitin e fundit prurjet në programet bachelor në fushën e mësuesisë kishin një rritje cilësore. Dhe edhe si vjet shpresojmë që ne na vinë maturantë cilësor për të përgatitur mësues dhe kjo është një gjë shumë e madhe. Sa keni ju dini, kanë gjetur treg pune këta maturant? Tani tregu i punës dihet si është në arsim, ka një mund të them ka një tengopje të diplomuarve në këto fusha të arsimit, por gjithsesi ka një tani lidhet me një praktik tjetër, ajo që quhet portali për aplikimin që bëjnë mësuesit, dhe them që mësuesit cilësor, pra ata që diplomohen me cilësit lartë, kanë gjetur vend në arsim. Një praktik tjetër që mendoj se është shumë e vlefshme lidhet me provimin e shtetit, pra të gjithë ata që diplomohen në programet e mësuesisë, pasi mbarojnë programin bachelor dhe master, pasi bëjnë dhe praktikën profesionale, ata japin provimin e shtetit. Dhe provimi i shtetit kuptohet që është një hap shumë i rëndësishëm për të punësuar, pra për të licencuar në fushën e mësuesisë. Por në punësimi mbetet problem. Do të thotë ne kemi një madje si vjet në kuadrin e akreditimit ne kemi ndërmarr një studim për gjithë të punësuarit në fushën e arsimit, pra që janë diplomuar nga universiteti ynë dhe sa janë punësuar dhe së shpejti do nxjerrim edhe përfundimet tona. Bazuar edhe në ligjin për arsimin e lartë, a mendoni se fakultetit e edukimit duhet i ofrohet më tepër mbështetje nga shteti? Mendoj se po, por duhet dini këtë gjë që në ligjin e arsimit të lartë dhe në gjithë dokumentet e tjera, përgatitja e mësuesve është përparësi kombëtare. Pra janë programe që ofrojmë ne, janë përparësi kombëtare, sepse dhe arsimi është çështje kombëtare. Mbështetje në shkuptim, mbështetje që ne këto programe financohen nga shteti, në më thënë, kjo lidhet edhe me stafin akademik, po lidhet edhe me pagesën që bëjnë studentë në këto programe studimi, që gjithsesi është stimuluese për gjithë ata që studiojnë në programet e mësuesisë. Dhe ndoshta me qenë se jemi në prakë edhe të fillimit të plotësimit të formularve, çfarë do të thoshit maturantëve, cilat janë ato risi që ofroni për maturantët për vitin që do të nisë, vitin akademik 2017-2018? Unë mendoj që me gjithë prurë që kemi, unë mendoj që ne si vjetë presim që të ketë kandidat më cilësor në programet e mësuesisë. Ajo që thuhet që mësuesit janë e ardhmja e formimit brezave, kjo është e vërtet. Pra ne dhe synimi më kryesor është që të pranojmë sa më shumë maturantë cilësor, pra me mesatare shumë të lartë,
Po kështu që dhe përgatitja dhe aftësit apo kompetencat që të fitojnë, që do të fitojnë në fakultetet tona do të jetë edhe më e madhe. Faleminderit.